Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni: Skandaloze, si e dëshmoj pushtit publik se përfundimishme këtë pushtet Kosova dhe të përjetoj vetëm regres. Pse qytetarët nuk janë të gatshëm të dalin në protesta për të ndryshuar këtë qeverisje të keqe. Si po e shkatron mungesa llogaridhënie sistemin e drejtësisë në Kosovë. Pse askush nga gjyqtarët nuk dënohet kur për mos kryerjen e punëve ose për verdikte antiligjore. Alarmante, a ka mbetur pa para pushteti që don ta heq kufizimin e importimit të vetë dhe të vjetra. Nesër edhe shtojtja e globit. Lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova Sot.